Por që ata Allah i nuk ti qeli rrugë, ta ka qeli Ismajor, ta ka qeli Baba Valon. A keni mundësi mos me e përmen Allah në lojë? A keni mundësi mos me e përmen Allah në lojë? E përmeni unë, se jam drejt. Oke, po deshët, ju lutem shumë, mos e fut një Allah me pislicit e juja. Vesh me bërë ti shka, ti shka zban. Nuk e di se kush. Shka zban, ti vesh me bërë ti shka. Thuaj se më thonë, femi nga neve. Shka zban, ti vesh me bërë ti shka. Thuaj se më thonë, unë nuk jam të bërë asë një gjohë. Asë një gjohë, se po dorësha ja lëpisha bishë në gjithë dhe se që kine bërë ju. Po ti e ki lipin. Asë njeri unë botë. E ki lipin bishë. Asë njeri unë botë, fare. Ti ke dalë me rënat e tua. Po shko, me shko. Kera në ngropë tonë, ki dash neve më nga po ngropë në kera vetë. Okej, në regu, a kam rënë ngropë. Po ku e ke alin atë Po për qefë se s'po du më t'pa që tu. Jo që i e fort. He, ti i theo e fort. Jo që i e fort, po për mazë e u dhe. He, a sa të tre ma jo fort se valit. Jo, për ti e s'logaris hirë. Prit që s'ke pa gjë akoma. Hajde ne se dalë mi kokë me kokë. Prit e akoma. Apo do me dalë. Po shko me thoja ba. Hajde që unë e ti dalë, në brajmë dalë. Nesër, thoja. Hajde. Thoja. He. Kërkoja, jo mua. Nuk i bëjnë regullat e produksionit. Ti që kërkoja, thoja. Thoja më vla dhe Samedin, fut një dhe Samedin. Jo, s'ka nevoj Samedin. Jo, jo, fash mra fut një. Ta kuptoni Valentinën. Po doni me dit, ju kur gjithë bashkë kini bo sa bo Valentina, në regull? O, ti. Orë gjithë bashkë. Ti kur gjanë s'ke bënë. Orë të gjithë bashkë. Ti e ka në ajo që ki thonë. Të gjithë bashkë. Prajmë ke thonë, produksioni nuk ka i regull. Jeni bo, jo, jo. Ti një polici, me një masa. E ke gabim. E ke gabim. Unë e gabim, kane. Për ty e për tjerë, që kini ty reg Ajde, e di veti pse e i mërzitur, pa ajde. Kush? Ti. Hitë që jam i mërzitur. Ajde, mërgjera, ajde. Shqira mdërila si mamin jam. Hamdërila pi zotit. Oke, a mund të më leshtë ta majtë të sfidë? Hitë, ka më qitë pi kontrol e kejtë. Jo, mërfarë, së më qitë më s'kesh... Qes? Orë s'kesh shansë me më qitë më pri kontroli. E kam edukatën vjetë, nuk më qitë mu nga kontroli. Po, të shki edukatë hecë. Fare, mos u lotë, vetëm qitë vetë nga kontroli. Ti nuk i edukatë hecë. Ore, ti qitë vetë nga kontroli, Valentina, është e qetë. Është provokuar... Që tonë kur ki hinje, u dash mi mbjerë, kejtë mi e thonë. Valentina, është provokuar në ekstrem. Amo ti zdi. Ore, një minut, Valentina, është provokuar në ekstrem. Nuk e lodhni, asë nuk e qisni privetës. Valentin, Nuk e largoj, po e dina të të mi që farnane kanë pasë dhe të kanë largu. Bravo. Se ti edhe për gruës e darë. Përmene fmiti tani. Edhe për gruës e darë. Përmene fmiti. I ki përmeni, ti përmeni. E përmene. I ki përmeni, ti përmeni. I përmene fmiti. Po, i përmeni. A? Po. E diti që së mdu mu fmiti. Po e di. Nga e diti. E di që me ditë të vetë që të të menë e emision të merë. Po, atë që së foton aty që sa ka mu sa koka foto që kam bo me gocën teme? Po hiski se... E diti e? Edhe të më putë në faqë? Edhe të më putë në faqë? Kja arru para 20 vetëve. Mirë, okej, në produksion dëshke ta marë foton, pas taj ta qësë kumë putë një jam në faqë. Një e di unë e muratori, një e di e shes sapunin për gjallë, nuk e shetë. Një e di që të shkati. Ore, lojtare jam.